I can only echo what Secretary Clinton said when she visited a couple weeks ago. Vetëm ato që sekretarja e shtetit ka thënë kur ajo vizitoi Shqipërinë para 2 javësh. Also, Assistant Secretary Gordon gave some remarks yesterday, I believe, before the Atlantic Council. I think it was in Washington. Si dhe zëvendës sekretari I shtetit Gordon ka mbajtur gjithashtu një fjalë përpara Këshillit të Sigurisë në Washington. And the United States believes that Albania really is at a critical crossroads. Shtetet e Bashkuara besojnë që Shqipëria është me të vërtetë në udhëkryq kritik. The Secretary made very clear that the 2013 elections are going to be a critical test for Albania's democracy. Sekretarja e ka bërë të qartë që zgjedhjet e 2013-s do të jenë një test kritik për demokracinë. And she and everyone else in the U.S. government urges the Albanian leaders to push forward the reform agenda. Dhe ajo dhe të gjithë personat e qeverisë amerikane e nxisin Shqipërinë që të vazhdojë përpara me reformën. And I think the agenda incorporates many elements, but there are two in particular. Agenda përfshin shumë element, por janë dy posaçërisht të rëndësishëm. One is, of course, specific pieces of legislation like the three that you mentioned. E para është janë çështje të rëndësishme ligjore, të cilat edhe ju I përmendët, të legjislacionin ju I përmendët. But the second element that is actually even more important. Por elementi I dytë që është edhe më I rëndësishëm, and that is establishing a track record. Është në fakt krijimi I një rekordi of fighting corruption. I luftës kundër korrupsionit and promoting better governance. Dhe I nxitjes së një qeverisje më të mirë. But they can't be separated out. They have to go hand in hand. Këto të dyja nuk mund të ndahen, por shkojnë krah për krah. So let's hope that's what happens. Kështu që le të shpresojmë që kjo do të jetë ajo që do të ndodhë. Okay. All right, thank you. Keni ndërmarrë bisedime me partitë politike dhe me planet të tyre për të nxitur pikërisht të dialogut dhe të uljen në tryezë të tyre? Oh, we're always talking to them. Ne vazhdojmë të flasim, gjithmonë bisedojmë. Zoti ambasador, a mund ta zgjidhni tryeza politike propozuar nga kryetari I Partisë Socialiste? Tryeza politike mund ta zgjidhni ngërçi propozuar nga Partia Socialiste nga kryetari I saj? Dhe a mos duhet ishte thirrur më herët kjo lloj tryeze, kësaj natyre? Dhe jo në fatet të fundit që duhet miratori ligjet I think you've all heard me before, and Mendoj që ju të gjithë më keni dëgjuar që kam thënë I think one of the shortcomings here is the poor communication among the political leaders. Një nga mangësitë është komunikimi I dobët mes drejtuesve politik. So anything that can improve the communication, I think will help the reforms. Çdo gjë që mund të përmirësoj komunikimin do të ndihmojë reformat. I think many of you were at our election watch and you've been following the US elections very closely. Besoj që shumë prej jush në fakt kanë marrë pjesë në festimin që kemi organizuar me rastin e zgjedhjeve presidenciale dhe gjithashtu keni ndjekur nga afër se si janë zhvilluar ato. And believe me, in the United States, the Democrats and the Republicans have some real substantive differences. Dhe më besoni në Shtetet e Bashkuara Demokratët dhe Republikanët kanë diferenca, kanë ndryshime thelbësore. And here in Albania there are relatively few substantive differences. Ndërsa këtu në Shqipëri në fakt janë relativisht të ndryshme ndryshimet mes tyre. And in the United States the communication, the dialogue is not easy either. Në Shtetet e Bashkuara komunikimi e dialogu nuk është gjithashtu I lehtë. But they figure out a way to do it. Por ato gjejnë një mënyrë për ta bërë këtë. Because that's what the American people demand and insist on. Para së gjithash, kjo është ajo që populli amerikan kërkon dhe këmbgul. And because it's good for the country. Dhe së dyti sepse është rëndësishme dhe është rëndësishme për vendin. So about the specific, I don't think it's helpful to comment on this specific proposal. Kështu që nuk mendoj që do të ishte ndihmuese nëse do të komentoja për këtë propozim specifik. But the communication really has to improve. Por komunikimi me të vërtetë duhet të përmirësohet. There's so much that lies ahead and I think one of the keys to having a good election. Kemi kaq shumë gjëra përpara dhe mendoj që kyçi për një zgjedhje të mirë, për zgjedhje të mira, is improving the dialogue between the two. Çelësi do të ishte përmirësimi I dialogut mes të dyve. Not through the media. Jo përmes medias. Not having the party leader sit in front of the parliamentary group and issue some pronouncements. Dhe jo që drejtuesit e partive, udhëheqësit e partive të ulen përpara trupave parlamentare, grupeve parlamentare dhe të mund të japin edhe ato disa njoftime. But through quiet discussions. Po përmes diskutimeve
të qeta. Both sides say that that's what they want, that is, reforms, Të dy palët thonë që kjo është ajo që ata duan, reforma, but they have to figure out a better way to por communicate with duhet each të other. gjejnë një mënyrë më të mirë për ta komunikuar.